Non, tu viens émir, tu viens émir, tu viens émir. Je pourrais aller en même temps, ma émir. Tu sais, ne? Je pourrais aller en même temps. Un jam te lui pas femme, non, Barbie, à qui n'y pas, Michael? Jo, jo, Barbie, adin. Adin, tu sais. Tu n'as lu, ne, non, non, ça. Jo, jo, Barbie, vis, ni herre, comme t'as cru, par la luftes, eu connais Barbie plastique. Se t'as juste un strodo, si un beau plastique. Si t'as juste un Barbie, c'est tout. Ku është Naimi, a keni po Naimin? Naim? U shku me dy barbe? Po më nësi që është nuk. Edhe ona kesh me dy barbe? Si edhe si po kaloni, Naim. Mirë i falinderit, si e ti? Një unë i ka po femën. Jo mos thuj. Më në fund. Duar Trokitje! Yes, a e dini me shpar femën? Me leda është. A me leda? Me leda, a besë Naim. Unë kërë të më thirë telefon, që ma snap? Ku je? Që ma snap, ku je? Ta është i gruja, me kamë është dërej, gru që shpija dhe kamë është të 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 Po ta sa këne janë e? Jo, po t'ka lëzhej drejt, më thanë lijo dhe unë i nëjde Big Brother. A po, e? E, thash me bu me marrasa ta, ta njësë dhe pa dhe unë dhe pa ta. Kësha roha, kësha roha. Edhe do shta me shkum Big Brother Shqipni. Ha? Bia t'ka ishin. Jo, a vla. Vla, mas shka se dësh mu shati ratë, mu bu si Luizi. Ne, e, e, e. Unë i thash, i marë 4 vlezrin nga vlezrin më zijuve që 4 i nëzirri i qej në Big Brother atje buon 5 që atje ratë. Me lujë. Jo, në lujë në lujë shpijën. Na im, ja po shke në këtë Kosovës. A në këtë Kosovës, ma mirë. Një në bita vlo, shko të në këtë Kosovës, se në bia dhina atë kështë me ta bu sërpriz. Ha, ta një nesë shkrym për talet. Biat e emocionuan rajim strujen. Ha, a dhe në që në shku me dika, në shku në shtolat, ja. Biat të gjitha së bashku në dranë. Be fasoj rajim strujen. Ha, nësë më ka kujtu një katili, e venon shpin temën për do me bohemen. Dhe që e më... Emën që do me të avon, ka me kom në emën i në emën. Ama imagine e najmë. Ata banur të dhinë sa ishin gëzu kër këshin një që përdu me shku Big Brother. Se? Stresi të gëzu për mu. Jo. Do me nuk qëmë që vili. Ajo vili ati që kështon? Ha? Su i rahimit në dveshtet se Batmani. E unë shke e puthin foqe, kështë e menej që këm ga buku me nuk që është a getin, jo. Ha? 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 Kush është roha? Një në Shqipëni, sa të në që kështon? Ha? A është rajmë korenti! Korenti? 220! Ta është më hongre njoj mërë, tërse 221 që jështë në kohë! 220! Gjulli kështon, roha në të flenë me mu. Ha? Ja, bo me flenë nuk kanë vakt. Pse? Ja, ja, ja! Me ro me Gjulli në me flenë, vdikë! Ha, roja kështon! He, he, he! Në në me letë, jo, si jo më në pjatyve me pandullet ngu shtatë me imi kalzu për e zita shërije s'kan vakë dhe bop, me dosh në aves në më në dujmë. A që shtë dhe? He, dhe. Le, po shkaj aty pi kalzej, s'moj, dash, gjë, o, s'bo me shku, se me bu me rohë në aty, jo që i bujnë gjellën aty e fshinë, dhe të rruga bëshkojnë të e fshinë të nesin, sa ba dhe s'kujnë. Edhe, po e s'pa Big Brother e nejmë, ha, me bu me shku aty që bëj aty. Luj qëke me ta. Jo! Kje ku desh kjallorin? A i thuni qëke? A, mire ki! A i thuni qëke? U stile, fili qëke? A ta mbujnë ma, betu në luj qëke, ku qëtu? E, pa, pa, me qëtu, pa. Po që e fem në em gjollë, së më qënë. Ha? I thash e zemër, qëpe se kanë me bidhon një 14 mere, me ime nejtë një 2 avë, dhe më fëllerot. Ha? Thash zemër në shtaj fitaj edhe 200 mere. A i zemër, ta 300 mere t'ja pëne. Ja... Ta ta mare Big Brother në bërë tënë, ta që të ta silesh në për bërë, s'ki vakta me shku atje. 300.000? 300.000. Prit, prit! Apo vjenë dhe ti? Po dhe... Lovë, t'ina i mirë, t'ina i mirë, t'ina i mirë. Shpo galeni me më lomë, a i një mirë. Qështë jene? Mirë. Shpo galeni? Mirë, shumë mirë. Unë jem të ly pa femë në Barbie, a kini po, Michael? Jo, jo, Barbie, adin,
Ati mas jetë ku... na lyp neve në njënën se... Jo, jo, Barbie, vesh një herë këm taku para luftës, ju ku një Barbie plastikës. Se ta është gjysa e strotës ju bo plastik. Si të gjysa Barbie të kjo. E, ku është Naim, ja, këni po Naimin. Naim. U shku me dy Barbie. Po më si që është... Edhe ona kesh me dy Barbie. Si e në si po kaloni, Naim. Mirë i falinderit, si e ti. E, një unë i ka bo femën. Ja mos thuj. Më në fund. Duart Rokitje. Yes, a e dini me, a e dini me çfarë them? Me Leda është. A me Leda? Me Leda, besonem. Unë kur të më thirë telefon, që ma snap, ku je? Që ma snap, ku je? Ta është i gruja e, me kom është dërej, gru që shpija dhe kam më super, që ma snap, a e rëta që ma snap. Po se grosë gjelëzujnë tani, mua ki po, kërti bëjnë një fmi, 2.000, 3.000, 4.000, pritojnë edhe me gjelëzujnë, përse s'kam vakt. Na e, urna. Më kanë thirë Big Brother. Ja, mos thuj. Sërëzesh. Po ta shak në janë e. Ja, po t'galzej drejtë, më thanë Lio dhe unë i najtë Big Brother. A po, e? Ja, thash me bu me marrasa ata, ta njësë dhe pa dhe unë dhe pa ta. Kësha roha, kësha roha. Edhe do shta me shku Big Brother Shqipni. Ha. Bijat ka ishin. Jo, a vla. Vla, mas shka se dësh më shati ratë, më bu si Luize. Na e, unë i thosh, i marë 4 vlezrit nga vlezrit më ziju, veç 4 i nëzirri, i qenë Big Brother atje, buon 5 shati ratë. Me Luize. Jo, një lujë nga me rishpijen. Na e, ja po shkin këtot Kosovës. A në tot Kosovës, ma mire. Një nga bita vla, shkotin këtot Kosovës. Se na bia dhina atë kështë me ta bu surprizë. Aha, tani ne së shkrymë portalet. Biat e emocionuan rajmë strujen. Aha, a dhe ti që im shku me dika, im shku shtolat, ja. Biat të gjitha së bashku në dranë. Be fasojnë rajmë strujen. Ha. Nisë mu ka kujtu e një katili, e venon shpin temën për do me bohemen. Dhe që e një që ka me të avon, ka me kom nëmën i nëmën. Ama imagine e najmë. Ata banur të dhinë sa ishin gëzu kër këshin një që përdo me shku Big Brother. Pse? Stresi të gëzu për mu. Jo. Do me në uqem që vili. Ajo vili, ati që kështon? Ha? Su i rahimit në dveshtit se Batmani. E unë shke e puthin foqe, kështë me ne që kum ga buko me në që është a getin, ja. Ha, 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 kush është Raha? Një në Shqipëni, sa të në që kështë tonë. A i është Rahim Korenti. Korenti? 220. Ta është më hongre një i mërë, tërse 221 që e të kohë. 221. Gjulli kështë tonë. Raha në të flenë me mu. Ha. Ja, bo me flenë nuk kam vakt. Pse? Ja, ja, ja. Me ro me Gjulli në me flenë. Vdikë. Harro e kështë. Në në me letë, njo, se jo më në pjatimve me pandullet ngu, shtatë me imi kalzu për e zi dashërije, s'kam vakë, do bo, me dosh në aves në më në dujmë. A që shtë dhe? E dhe. Le, po shka ja të pi kalzej, s'mëj, dash, gjë, po, o, s'bë me shku, se me bu me rohën aty, ju që i bujnë gjellën aty e fshinë, dhe të rruga bëshkojnë të e fshinë të nesën, sa ba dhe s'kujnë. E dhe, po, s'pa Big Brother e nejmë, ha, me bu me shku atë e që bëj aty. Luj qëke me ta. Jo! Kjetë në deshja lorën. A i thëni qëke? A, mire ki, janë në po. A i thëni qëke? U stile, a thëni qëke? A ta bujnë ma, betë në luj qëke. E, pa, pa, me qëto po. Po që e fem në em gjollë, së më shënë. Ha. I thash e zemër, që pëse kanë mi bidhon një 14 mere, me ime nëjtë një dy avë, dhe abdi më fëllero. Ha. Thash zemër, në shtaj fitaj edhe 200 mere. A i zemër, ta 300 mere t'ja pëne. Ja. Ta ta mare Big Brother në bërtën, ta që të ta silesh në përë, s'ki vakta me shku atje. 300.000? 300.000. Prit, prit. Apo vjen edhe ti? Po, dhe.